Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku çudit të botën, ja kush duhet të pi kafe dhe sa duhet të pini sipas moshës. Shqiptarët janë konsumator të mëdhenj të kafes dhe këtë e tregojnë të dhënat e importit të këtij produkti të çmuar. Ndërkohë, të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se një shqiptar tashmë konsumon mesatarisht 3,1 kg kafe në vit. Kafeja zakonisht pihet në mëngjes. Ky është rregull i përgjithshëm dhe i pashkruar. Ka shumë konsumator që e pinë kafen me stomakun bosh, gjë që sipas ekspertëve është një gabim i madh. Të dhënat shkencore tregojnë se pirja e një filxhani kafeje me stomak bosh i shkakton organizmit një dëm të konsiderueshëm. Kur stomaku është bosh, kafeja gjithashtu çliron acidin hidroklorik, i cili rrugton në të gjithë sistemin tretës. Ky acid është i papranueshëm dhe agresiv për stomakun. Kafeja është e rëndë për stomakun dhe shkakton vështirësi në tretje. Kur këto të fundit nuk treten dhe shpërbëhen siç duhet në sistemin tretës, i çeli në rrugë shumë problemeve të tjera shëndetësore. Këto probleme janë irritimi i mukozës në stomak, fryrje, inflamacion të zorrëve, madje edhe shtimi i qelizave të dëmshme në aparatin tretës. Për të gjitha këto arsye, ekspertët ngulin këmbë që kafeja nuk duhet pirë me stomakun bosh. Ata thonë se ngrënia e mëngjesit është shumë e rëndësishme për njeriun dhe organet e trupit. Për më tepër, ekspertët sqarojnë se kafeja në mëngjes me stomak bosh rrit nivelet e kortizolit me shpejtësi. Më pas, organizmi ka nevojë për më shumë kohë që të kthehet në gjendjen e tij normale. Pirja e kafes përpara mëngjesit rrit nivelet e aciditetit në stomak, duke shkaktuar kështu jo vetëm fryrje, por shpeshherë mund të shkaktojë edhe të villa. Ekspertët thonë se periudha më e mirë për të pirë kafen është rreth një orë pas zgjimit. Gjatë kësaj kohe, ju duhet të konsumoni ushqim të shëndetshëm dhe më pas t'i dorëzoheni kënaqësisë së kafes. Megjithatë, në qoftë se ju keni nevojë që të pini kafe përpara se të hani mëngjes, sigurohuni së paku që të shtoni pak qumësht dhe ta shoqëroni me një biskot për të zbutur ndikimin e dëmshëm që kafeja ka me stomakun bosh. Gjatë shekullit të 17, pirja e kafes dënohej. Në atë kohë besohej se kishte efekte që të ndryshonin mendjen. Për fat të mirë, ne tani mund të pijmë kafe pafund dhe shumëllëshmëria e përbërjeve që përmban është provuar se ndihmon shëndetin ton, por ka ende shumë studime rreth asaj se sa kafe është e sigurt për të pirë gjatë një dite, por sa filxhan janë të mirë për trupin ton dhe sa janë më shumë se ç'duhet. Sasia e duhur e kafes ndihmon në zemrën tuaj. Një grup shkencëtarësh nga Gjermania kanë zbuluar se kafeina bën që qelizat në enët tona të gjakut të reagojnë në një mënyrë të caktuar, përmirëson gjithashtu mënyrën e funksionimit të këtyre qelizave dhe i bën ato që të performojnë si të reja. Ndërkohë, studiuesit besojnë se sasia optimale e kafes që na duhet për ta mbajtur zemrën tonë më të re dhe njëkohësisht të shëndetshme për një kohë të gjatë është 4 filxhane në ditë. Konsumatorët e kafes jetojnë më gjatë. Gjatë viteve, studiuesit kanë vërejtur se konsumuesit e rregullt të kafes kanë më pak të ngjarë të preken nga kushte të ndryshme shëndetësore. Lista përfshin sëmundjet e zemrës, goditjet në tru, lëndimet, sëmundjet e frymëmarrjes, infeksionet dhe diabetin. Një studim masiv i 400.000 njerëzve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës
zbuloi se njerëzit të cilët pinë kafe çdo ditë kishin më pak të ngjarë që të humbisnin jetën nga ndonjë shkak sesa njerëzit të cilët ndërpresin kafeinën. Por mos të teproni, njerëzit të cilët pinë rregullisht shumë kafe munden që të pësojnë disa ndërlikime shëndetësore. Pirja e më shumë se 6 filxhan kafe ekspres çdo ditë mundet që të rrisë rrezikun e sëmundjeve të zemrës deri në 22% sipas një studimi. Çfarë bën kafen tuaj jo të shëndetshme? Nëse jeni duke pirë më shumë se 6 filxhan kafe në ditë, nuk është vetëm kafeina ajo e cila mund të jetë e dëmshme për shëndetin tuaj. Shumë madhërues të kafes ngarkojnë pijet e tyre me sheqer dhe krem që të shtojnë kalori dhe yndyrë, të cilat nga ana tjetër munden që të shkaktojnë komplikime të mundshme shëndetësore. Është e vërtetë që sasia e duhur të kafes të zezë zvogëlon rrezikun e diabetit, por duke shtuar kështu ëmbëlsues, krem dhe njëkohësisht aromatizues, mund të rrisi nivelin e sheqerit në gjak. Duhet të keni parasysh që kafeja nuk është burimi vetëm i kafeinës, mund të gjendet gjithashtu edhe në çajra dhe në ushqime të tjera. Ndërkohë, ne këtu do t'ju tregojmë të mirat dhe përfitimet e pirjes së kafes. Është një lajm i mirë i cili vjen për të gjithë të apasionuarit e kafes, të cilët mund të vazhdojnë dhe të pinë qetësisht kafe duke përfituar të mirat shëndetësore prej saj. Ndërkohë, natyrisht nuk duhet të egzageruar me kafen pasi edhe ajo mund të ketë efektet e saj negative. Gjithsesi, kur në mëngjes do të ndiheni të lodhur dhe të përgjumur, një filxhan kafe përveç se do t'ju zgjojë, do t'ju dhurojë edhe disa të mira për organizmin. Le të zbulojmë atëherë se kush janë të mirat që mund të marrim duke pirë kafe. Të pish kafe ndihmon në parandalimin e sëmundjeve. Nga një studim i ardhur nga disa kërkues të Harvardit, është zbuluar që të pish kafe çdo ditë mund të ndihmojë në shumë benefite për sëmundje të ndryshme. Kafeja redukton rrezikun e diabetit të tipit 2. I njëjti studim ka zbuluar se si rreziku për sëmundjen e Parkinsonit reduktohet deri në 80%, kështu si edhe rreziku ndaj sëmundjeve të zorrëve, duke e ulur në 25% për femrat, probabiliteti për të qenë me sëmundje gjiri deri në 40%. Të pish kafe të ndihmon të punosh më mirë. Të pish kafe përpara se të shkosh në punë apo në çfarëdo aktiviteti në shtëpi apo palestër ndihmon në një performancë të shkëlqyer. Kjo ndodh sepse kafeja lëshon endorfin në organizmin ton brenda pak minutave. Efektet e endorfinës lejojnë trupin që të jetë më aktiv dhe të stimulojë një sens humori të pëlqyer dhe optimizuar performancën fizike. Të pish kafe kontribon në një jetë më të gjatë. Sipas një studimi është zbuluar se personat që pinë kafe kanë probabilitetin më shumë për një jetë më të gjatë se sa ata që nuk konsumojnë fare kafe, fal disa antioksidantëve natyral që janë prezent tek kafeja. Të pish kafe ndihmon në aktivitetin e trurit. Të konsumosh kafe përveç të mbajturit të zgjuar mund t'ju bëjë më vigjilent. Kafeina është përbërësi kryesor i kafes dhe një stimulues në sistemin nervor qendror, një substancë psikoaktive më e konsumuara sot në botë. Kjo ndodh pasi kafeina bllokon efektet e nervit transmetues duke përmirësuar kapacitetin e trurit dhe duke përmirësuar humorin. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos t'i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj, para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.